Thu që faji jona? A është politika atje? A për shë? Tash Albini ka faj. Mirë me Se po bëj edhe zhurmusin Po thu që Albini ka faj. Po. Hajde, Maxhuni. Se more jo nuk Në Këshillin e Pavarur, Këshilli i Pavarur mbikëqyr për shërbimin civil të Kosovës. Reale brenda nderuar. Ata që u kon konkurrent. Ta E nderuar. dëgjojmë. E qysh, jo me shtabe pe dëmtoni edhe vullnetin e popullit. Qyre kur jemi tek fjala se po për thuni që konkurset publike. 51% njerëzve s'po dhe Kur kanë me jemi tek vlerësua, konkurset po. publike, se tha kërkush ato. Që kur jemi tek Jo, kush konkurset se ky, publike. Po e tha t'ju tërthoraze. Ministria e Punëve të Jashtme. E tha ky tërthoraze. Ka shpallur kundërligjshëm konkursin për 32 zyrtarë të misionit A te diplomatik gjatë demokracia muajit pe korrekt të lexona? këtij viti. Te demokracia pe Qyre zonë lexona? nderume. Mos më fol për media që s'janë kredibile dhe që janë të orkestrume prej Që është vendimi i Këshillit të Pavarur mbikëqyrës. Kur flet ti për Leni ti mos më fol këtu me deklaratat mediave, të cilat i menaxhoni ju, me cilat i financoni ju, edhe narrativën e cilave e shkruani ju. Draftin e bojnë ata, redaktimin e bëni ju në zyre që në PDK. Po vjen shumë keq. Vjen këshillin e pavarur te. Mu po vjen shumë keq që nuk po arrin folni me fakte. Mos folni me propaganda. Zoni, Maxhuni. Ministra jote me porosi personale i ka kthy njerëz në për në për ministri Jo, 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 jo. Pse si.